Mëngjesi në Kiev të Malishevës zbardhi me një tragedi. Këtu në familjen Berisha dyshohet se nipi qëlloi për vdekje agjën e ti 50 vjeçari, cili kishte pak ditë që kishte ardhur nga Anglia. Se si erdhi deri te konflikti, motivet e të cilit besohen të jenë çështjet pronësore, tregon kushëriri i familjes Berisha Halimi. Po ka të punu këj në ratë, këj në Anglia ka. Edhe për një cevë që të nërë, kanë bërë pak fjallë, me ai punëtori e ku, ka rallë të ikë për mas, një herë, të në orë zuko, vi që kumë po të ikë ato. Se dyshimet e para për këtë vrasje kanë të bëjnë me një kontekst pronësor e konfirmojnë edhe nga policia. Dhe me të rritë në vend gjarjes, u gjithë një trupi pa jetë. Vdekin e cilit e ka konstatu edhe mjeku. Me në gjarjes ka prezentu edhe prokurori shtetit, jenë kryjë disa veprimet para hetimore, cilat janë dy vazhdu, edhe ta një tutje. Ndërkohë të afërmit e familjes Berisha thonë se nipi me agjen nuk kishin pasur të lashe më herët. O, kon jeri qeti ka këshur punë të veta, jenë do vlaznia në rveti kurth par të lashe s'ka të pasë. I dyshuari për vrasjen e agjes u arrestua nga policia, derisa me vendim të prokurorit është dërguar në mbajtje për 48 orë.